Kontrollet e shtuara të policisë në sezonin e verës nuk kanë dalur shkelje të rënda në qarkullimin rrugor. Në një javë, 54 drejtues të mjeteve janë arrestuar pasi kanë rezultuar në gjendje të dhëur apo dhe nuk kanë pasur leje të drejtimit. 143 leje drejtimi janë pezulluar për shpejtësi mbi normat e lejuara, për drejtim të mjetit në efektin e alkoolit dhe për qarkullim në sens të kundërt. Në total në 7 ditë në të gjithë vendin, janë vendosur 22.387 masa administrative.